për mendimin tim, protesta në vetë vete nuk pati një produkt. Atë që duhet themë, unë jam për një protesta radikale. Protesta në vetë vete duhet këtë dhe dhunë më rëbur. Dhunë më dhunë. Pra ndaj është protest. Në rast të kundë, menin të rëdafila dhe dalim gjitha ti në bulevardin dëshmorë të komit, bëjmë një peligrinash, rrethe për qak dhe ikim. Dhunë. Radikale dhe konsistencë, që do të thotë, e bërë nesër, ke mundësi të rish një javë aty. Ke mundësi, do më thonë, që të blokosh jetën e këti vëndi. Dhe ka mënyra për të blokuar, për të dëgjuhar. Sepse ky vënd... Pyetja është, a është rrugë e durë kjo? Për mendimin ti po. Ta them pse? Se? Sepse sot fermeri vuan aty ku nuk mban më. Sot këtë turizmi i famshëm që për cilin ti thua, do më thënë sot në disa vende është bërë, do më thënë vetëm për ata që kanë rrogat mbi 10 milion e ca dhe këtë të tjerë, do më thënë më shkojnë fare. Sot arsimi është atje ku ta kanë treguar, do më thënë, raportet e Universitetit Pizës para pak. Shëndetësia falas, por na kushton aq shumë sa nuk e din. Okay, a falas paska qënë? Një sekundë, paska, do më thënë. Bëj një pyetje tani, se okay. Këto problem social... Ti kur i fut... Problem social nuk ka vënd në rajon që nuk i ka. Që do më thënë kjo? Atëherë, se problem këto sociale, edhe si kur të ndrosh nesër qeverin, prapë të do jenë. Prej e kje kapim. Që të ndrosh në qeverin me dhunë. Ti mundohesh dhe më thënë që ti vendosë një baraziuar të gjithë shka që ndodhë. Në qovë se probleme sociale ka dhe një Itali, më burë. Por në semi si Italia, pa. Edhe në Zvicër ka, më burë. Dhe në Austri. Edhe në Belgjika, për në Francë, dole në traktoristët, fermeret, edhe arritën, dhe më thënë, në i mënyra, apo në i tjetër, ta detyronin në Komisionin Europian dhe Parlamentit që të bënde nisma ligjore për në mbrojtjet fermerve. Qarë mbrojtjet fermerve është këti sot në Shqipëri, dhe? Që po të shqitet dhe shalqini me 100 lek, ati ndërko që në tavolinën tënde të mbri me 1200 lek. Kjo është për fondet e BE-s që të anvedh, të vodhë në mënyrë drastike, janë të gjitha në spak dhe sot BE-a të ka hequr edhe 125 milion euro të tjera të cilat do duhet i jepte për këtë vend. Për çfarë po flasim? Ideja për të protestuar në Shqipëri nga mjezit në nëndarë, problemi që ndronë këtu, në momenti kur protesta bëhet politike, edhe për një halë të madhë tjetër që mund të jetë i fshehur, jo ta mam fiks për edhe, kjo më mundonë mua. Mua më mundon fakti dhe mundon që bëti protest për halin e Saliberishës, se që këtu duhet bëti protest, hajde da me përdit mërë vla, sepse realisht këtu për gjdo gjë duhet protestuar. Bihër i shpër.